Me diku rrishim rrugëve. Edhe lunin futboll. Ju grumbulloheshit e ura. Jo, më tepër rrinim në për pazare se sa rrinim manim regjim. Blenit në i gjo. Po shu ishte, po pa diskutim. Do silin në i gjo e shtetit. Që gjë, nërza tani, po tani, të tjera regjim. Se në dëshin në për pazare. Jo, pëse, kemi pas dhe kemi lujt shumë. Jo, jo, pa diskutim. Po që kemi lujt shumë dinjitos, shumë. Tani ta vesh këtë se bëllë mbajtën e përdojnë. Edhe rezultate kemi marrë. Gjithë se si, ekipe tani janë, do më thonë, kontarja e tanishme, me kontarja e para në dhjetës, naturisht që ka pasur elemente, ka pasur lojtarë shumë të mirë edhe ajo periudhë, po nuk krahasohet futbolli që bëhet tani me atë që bëhet atëherë. Do të themi edhe këtë. Sigurisht, e bulon çdo gjë, e bulon çdo gjë. Ha? Në kontekstin e kohës së normale të shoqërisë. Altini? Jo, vërtet është, do të them sepse prap dhe ajo kohë ka lënë gjurmë në vetë. Ose s'bën, nuk e diskutojmë. Ka ajo, por sigurisht që evoluon, çdo gjë ka ecur para, nuk janë si në teknologji, si në matjen e djegjeve të energjive, domthonë si në stërvitje, domthonë ka ndryshuar shumë. Brezi Ledios që jo, nuk e kura faj. Trajnerët e dikurshëm, për shembull stërvitjen kryesore e kishin gjatë fazës përgatitore vrapimi zbatur buzdetit. Mi pra, të mbyllur në bunker pa informacion, normal që jo, po sigurisht po stërvitëshin barrokin. Cilësia individuale ka qenë shpirti i garës ka qenë shumë më shumë më. Shpirti individuale ka qenë shumë mirë, po futbolli sot është bërë më i më i shpejtë që janë kanë shumë ritëm, domethënë kanë ndryshuar me ato shtëpitorë, sot këto si kanë paskur. Kështu që edhe po edhe kjo ngrë patjetër futbollin që luan Shqipëria sot në një nivel tjetër. Po ne thonë, nuk është rastësisht që ti brenda një dekade ke çuar dy herë ekipin kombëtar në European. Me fat apo pa fat, tash është diçka ndryshe. Po patjetër mos janë shumë elementë edhe kujdesi kanë ndryshuar ndaj ekipit kombëtar. Dhe investimet kanë ndryshuar ndaj ekipit kombëtar. Nuk është më sipër territori i ekipit kombëtar sot është histori siç mund ta ketë Italia, mund ta ketë. Ajo batuta e Ledios është e vërtetë. Qendën e territorit të Italisë. Nuk ka asnjë ndryshim dikur ishin rrugëve. Nga kjo jona. Kemi qenë edhe në qendrën territorore të Hollandës bashkë me Ledion trajnim. Nuk ka ndonjë ndryshim. Do të thonë, sot janë ca kushte që nuk i kemi pas imagjinuar që në Shqipëri do jenë këto kushte. Pra kemi arritur dhe ne standardin dhe nuk është rastësi lojtarët shqiptarë sot po luajnë Serie A. Kush e ka menduar ndonjëherë nga Brezi Ledios që apo të tjerë që do luajnë Serie A ndonjëherë? Që do kishin një rrezik apo La Liga apo, kështu që janë ndryshuar shumë gjërat.